Sipërmarrës si miliarderi Elon Musk do të kaloj natën e zgjedhjeve me Donald Trump dhe rrethin e tij të ngushtë në shtëpinë e ish presidentit në Florida, sipas rrjetit NBC News. Prania e Musk do të thotë se kandidati republikan për president do të ketë akses të drejtë për drejtë me personin që kontrollon platformën e medjave sociale X në ato që mund të kthehet në një natë mjaft kaotike dhe disa ditë pasi numërohen votat. Pronari i X ka qenë një mbështetës i hapur i Trumpit në javët e fundit, duke shpenzuar miliona për ta mbështetur dhe duke mbajtur ngjarjen e emër të tij dhe duke folur për të rregullisht. Në mesin e demokratëve ka frikë se Musk mund të përdor burimin e tij të gjerë personal X për të promovuar dezinformata zgjedhore, raporton New York Times, duke ndar informacione të pasakta rreth të dhënave të votimit të hershëm ditët e fundit.